Ti ishe perla që na fali gëzimin, nga Besnik Meta, interpreton Artemis Prifti. Ti ishe më e mirë se sa e mirë. Ti akallje të tëra shoqeve. Në faqet rrithte një gazit lirë me një buzqeshje që në angrohje. Ambërsia jote e kalon të kufirin. Me ty të gjithë ishim të dashuruar. Ti vërtet në lojtë nga fiqiri, ti mbete një ëndër e ëndërruar. Kënga dhe valja të ndiqte pas. Harja jote na mbushte me jetë. Kudo me ty ishim pranë, edhe pse ajo udhë ishte e sertë. Çdo çast të kishim në bebe të syrit. Në ëndër na vije çdo natë. Ti ishe perla që na fali gëzimin. Ti na zbukuroje të bukurin shtatë. Ne patëm fatin dhe mirësin që të kishim në mesin ton, se ti më shumë në rritë lavdin nga jo performancë që vetëm buron. Kaluan vitet erimis shkollore. Çdo vit më lartë ne unë gjitëm. Ti mbete e brisht dhe hynore, na jep zemër e na zbut shpirtin. E sert rruga që na ndau, por tret yt ende ndrin. Mendimin sot mua mangau, kur të kujtoj lotët më mbinë.